sepse kjo kodra trimave ka një histori të vetën. Do më thonë është një emërtim, nëse lejohet me thoni, vetë krijuar pikrisht për shkak një realitetit të ndodhur, sepse Vranjevci dhe ajo pjesë, ajo lagjë ishte si kujdestare, ishte do më thonë, si e kishte barën mbi vetit të inicimit edhe të gjitha, le temi, protestave, pse jo dhe dhënshme shpesher. Për të vazhdu ma të tje, më lejo që ta shohim një historie në vazhdim. Në nisën në gjuhë, shumë.